Besimin e ekonomi ka thelluar rënje në muajin e kaluar. Referuar raportit të fundit të Bankës së Shqipërisë, besimi në qershorut kurr me 2.6%, pasi të gjithë sektorët dhe qytetarët janë pesimist për situatën aktuale të ekonomisë. Në muajin që lan pas, sektori i tregtisë ka pasur rënjen më të madhe me 4.8%, si rezultat i uljes së ecurisë së aktivitetit dhe pritshmërive për punësimin. Tregtia vjen të jetë sektori që po goditet nga luhatjet e kursit të këmbimit e sidomos biznesi eksportues, që po fiton më pak se vjet. Po për të njëjtat shkaqe është ulur edhe besimi i industrisë me 0.4% në qershor të këtij viti. Në vend të dytë me rënjen më të madhe janë shërbimet, përkundrejt bumit turistik, ky sektor ka ulur me 3.8% besimin në ekonomi, po për të njëjtat arsye si tregtia, por presin përmirësim të punësimit e rritje të çmimeve. Me 2% ka rënë edhe besimi në sektorin e ndërtimit, pasi është reduktuar aktiviteti ndërtues dhe ka më pak kontrata për porosi. Sa i takon çmimeve të pronave, biznesi thotë se do të ulen në vijim. Ndërkohë qytetarët raportojnë për përkeqësim të situatës së tyre financiare dhe janë pesimist për të ardhmen e ekonomisë, ndaj kanë ulur besimin me 0.4%. Konsumatorët thonë se kanë hequr dorë edhe nga blerjet e mëdha, ndërsa presin uljet të çmimeve në muajt e ardhshëm.